marrëdhënia e nismës ligjore për sigurimin e banesave nga përmbytjet, për sigurimin e bizneseve nga përmbytjet. Pas tërheqjes së Vjosës në shtrat, banorët e përmbysur në Fier dhe Vlorë të haruar mes Baltës kërkojnë ndihmë, ushqime dhe veshje mbi 4500 banesa të dëmtuara. Pas rreshjeve të shiut, vendin e zë bora, temperaturat parashikohet të zbresin në -6 gradë Celsius. Rama kërkon sigurimin me ligj të banesave dhe bizneseve. Basha paralajmëron se vendet e BE-s janë stepur për negociatat me Shqipërinë. Fleckenstein thekson do të jetë surprizë nëse bisedimet nuk hapen brenda qershorit. Nuk arrihet një kompromis mes Brukselit dhe Londrës për Brexit. Këshilli Evropian pret akordin më datë 15 dhjetor. Qeveria Haradinaj dorëzon në kuvend një tjetër marrëveshje për demarkimin e kufirit me Malinezi. Antarët e koalicionit qeveritar të ndarë në qëndrimet e tyre. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijojmë menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës. Banorët të zonave të përmbytura në Fier thonë se janë emergjencë për ushqim, ujë dhe veshje, ndërsa po përballen me pasojat e vërshimit të ujrave të Vjosës. Një grup i Ora News qëndroi sot pranë banorëve që thonë se janë të harruar në mes të Baltës nga institucionet e shtetit. Nuk që kënd, se asë një parti, asë një shtet, asë një qeveri do me thënë nuk u kujtuar për patriotim që ka mund shpi. Ky banor i Ferrasit e priti grupin e xhirimin të Ora News siç e do tradita, për treguar se ne ishim të vetmit që gjetëm banesën e tij në këto kohë të vështira. Patova kalamajt këtena plaka, te u mbitën gjitha. Kisha 50 kokë shpes, deti, ka ngrënë 10 kokë. 50 shirake, ka ngrënë 5 kokë, kyqe patim. Më e keqja kaloi, por banorët e përmbytur mbeten në emergjencë për ujë, bukë e veshje, pasi energjia tashmë është rikthyer. Po ku keni qëndruar? Këtu, vend dje në burë, pa bukë të. Kisha aty në burë me djathë, to me grunë lartë me në divana. Ndihma në ushqime në veshmbathje nuk ju kanë sjellë? Jo, s'ke halë fare vetë zotin Basha arreti. Uji dhe balta është prezente në gati 80% të shtëpive të fshatit. Prurjet e ujit ishin më të mëdha se ato të 2015-s, vit që u ka kujtuar banorëve të zonave të prekura, dëm shpërblimin e munguar për atë përmbytje. Banesa na ka rënë që në 2015-ën, dhe unë me plakën, që jemi në 75 vjeç, po banojmë çadër na i mori lumi. Themi ti, ne për para 3 vjetës, dhe se mund komplet dëmi, jo do majmë dëm të radhe për atë. Disa familjeve, rrida e Vjosës u ka marrë gjithçka, saqë e vetme që u ka mbetur është besimi në Zot. Me ça do ushqem? 150.000 lekë, 43.000 lekë, vjetra marrë unë 100.000 lekë merr burri. Niveli i Vjosës ka rënë dhe po tërhiqet në shtratin e saj, por në darzez të Fierit uji dhe buka vijnë nga lumi. Ushtria qëndron në krye të ndërhyrjeve për të menaxhuar situatën. Pranë hidrovorit të fshatit janë hedhur rreth 3000 metra kub inerte, ndërsa vjen puna për ndërtimin e urës tip Bejl, që do të rikthejë komunikimin nga toka të 2 anëve të fshatit. Ky mbetet problemi i madh i fshatit, pasi asnjë banesë nuk është nën ujë, pavarësisht se të përmbytura janë rreth 500 hektar tokë në të gjithë bashkinë e Fierit. Banorët e zonave të përmbytura në rrethin e Vlorës kanë nisur të kthehen në banesat e tyre të mbytura tashmë nga balta. Rreziku i përmbytjeve tashmë është larguar, por emergjente për ta mbetet ushqimi si për familjarët ashtu edhe për baktin. Mes temperaturave të ulta, ata nisin të pastrojnë shtëpitë dhe të llogarisin dëmet, me shpresën se ndryshe nga viti 2015 kësaj radhe do të marrin kompensime. Ndërsa uji po tërhiqet në shtratin e Vjosës, banorët e zonave të përmbytura në Vlorë po kthehen në shtëpi. Janë rreth 50 familja kanë pa rikthyer në banesat e tyre, kurse tjetra janë rikthyer të gjithë në shtëpi. Dhe ata të evakuuar kanë kthyer në shtëpi. Kamera Ora News në Vlorë vizitoi sot fshatrat më të prekur të Novoselës.
Në disa toka të përmbytura, por edhe në disa zona të tjera të ishnjësisë në Voselës mund të hyhet vetëm me mjete të tilla. Banorët po pastrojnë lumin dhe po llogarisin dëmet, ndërsa presin grupet të vlerësimit të ngritura nga qeveria. Presin kompensim, ndryshe nga ato të vitit 2015 që thonë se nuk I morën kurrë. Unë kam harxuar hodha lekët atje që kam mbjell dhe nuk marr asnjëherë, se toka ime është në ujë tërkohën. Është tok lumi, unë atë tok kam, s'kam tok tjetër. Të vita kontrolloj atje ta shikoj, edhe të thot pasaj nuk të jap. Unë s'kam asnjë vit. Të gjitha në ujë, ja, pjo të herin. Të gjitha në ujë. Tashi, të marri qik masa shteti. Jo fare kështu. Në fermat e tyre ku prej vitesh investojnë të ardhurat e ekonomisë të tyre të brisht, uji nuk ka arritur të largohet duke thelluar kështu nivelin e dëmit. Jo vetëm njerëzit, por edhe baktit ka nevojë për ushqim, pasi rezervat e dimrit I mori uji. Tash mbas përmbytjes, domethënë jemi në një gjendje akoma më të vështirë. Nuk dim ku jemi në eva. Ato po përtasin, është tamam si njeriu që kërkon vin vakti dhe kërkon për të ngrënë. Tash ato duan bazën ushqimore. Të dëmtuar janë edhe ata që merren me bujqësi. Me perime, si të shikoni vetë, shiu I ka dhënë një lave kështu duket e pastër, po ka marruar. Kjo është vetëm pak nga gjithë ankthi dhe mundimi I shkuar dëm I banorëve të Voselës. Një pjesë e konsiderueshme e zonave të Dugagjinit qëndrojnë të izoluara nga dbora dhe po vuajnë mungesën e energjisë elektrike. Edhe në ditën e dytë, ende nuk ka patur përpjekje as për zhbllokimin e rrugëve ku dbora arrin deri në 50 centimetra. Me mungesë energjie dhe izolim nga dbora përballen edhe banorët e Shllakut në bashkinë e Vallë të Dejës. Qindra banorë të malësisë së Dugagjinit prej 6 ditësh nuk kanë energji elektrike dhe sikur të mos mjaftonte kjo, janë të bllokuar si pasojë rresheve të dëborës të 2 ditëve të fundit. Në një komunikim telefonik, Nard Polia, punonjës I administratës së zonave të mbrojtura si dhe banori I Thethit, tha se situata është problematike dhe nuk ka shenja për përmirësim. Gjendja nuk është absolutisht e mirë sepse jemi edhe pa drita është 6 ditë sot që po punojmë fshatarët e Thethit dhe krejt Dugagjinit, domethënë 2 administratat e Shalës edhe e Shoshit dhe Pultit. Për momentin jena komplet bllokuar edhe nga rruga e qafësores, është rruga dytësore që na lidh me Dugagjinin, që lihet me Forëstrada, por ja dikon 6 deri në tetor. Për fat të mirë deri në këto momente nuk ka pasur probleme shëndetësore për banorët e izoluar nga dbora, ndërsa turistët janë larguar. Ndërkohë sipas shtabit të emergjencave, trashësia e dborës arrin deri në 50 cm në akset qafëthore, Selc-Vermosh dhe Shosh-Shal. Në thes, vetëm fshatin thes janë 20 poshtë deri në 10 vjeç. Kjo është pak problematike. Kjo po të ofër gjakut edhe zotë s'kemi pas probleme tjetër, shpresoj që mos kemi në këto fshatra sepse është shumë vështirë. Me mungesë energjie dhe izolim nga dbora përballen edhe banorët e Shllakut në bashkinë e Vallë të Dejës. Askush nuk është interesu deri tash, vetëm bashkia e Vallë të Dejësit. Jo lutem për një të drita, se na tash 2 javë në tërë, si nuk I bjen kurkush mrapa këtyne dritave. Bashkia e Vallë të Dejës kërkon ndërhyrje të menjëhershme të OSHE-s. I bëjmë thirrje dhe njëkohësisht I ofrojmë dhe ndihmën tonë OSHE-s që për problemet e ndryshme të bashkëpunojmë, të jemi një në mënyrë që këtij komuniteti të ofrojmë një shërbim sa më të mirë dhe mos ketë probleme të tilla. Shllaku është një prej zonave që përballet më së shumti me problematika të tilla ku çdo vit ka nevojë për ndërhyrje për shkak të rresheve të dborës. Gjatë mbledhjes së shtabit të emergjencave civile, kryetari Bashkisë së Kukësit u ka kërkuar qytetarëve të prekur nga moti I keq që të kontribuojnë edhe personalisht për zgjidhjen e problemeve. Ai tha se qytetarët nuk duhet I kenë syt vetëm nga shteti kur bëhet fjalë për bllokimin e rrugëve apo probleme të tjera që shkaktohen nga moti I keq. Në Kukës është mbledhur shtabi I emergjencave civile për të vlerësuar situatën e krijuar si pasojë rresheve të dëborës dhe shiut në gjithë qarkun. Kryetari I Bashkisë së Kukësit kërkoi nga qytetarët që jo çdo gjë duhet ta presin nga struktura shtetërore, por të kujdesen edhe vetë me zgjidhje provizore. Mendoj që ndihmën e parë do japin institucionet që janë aty, shefët e mjesisë, shefët e shërbimeve pranë mjesisë. Siç ne urrim vendishmëri qytetarëve që kanë nevojë për certifikat, kanë nevojë për ndihmë ekonomike, edhe qytetarët do ta përgjigjen me bashkëpunim. Patjetër që me mjete që duhen, ne kemi thënë shefëve të mjesisë, I vëmë në dispozicion, por kjo s'do të thotë që kur rrshet një gur, lojme për shembull ose në një vend tjetër, të niset biellorus.
Mendoj që edhe qytetarët që jetojnë në disa zona më gjatë thella duhet bëhen ndërgjegjshëm që shpesh herë edhe ata duhet angazhohen bashkë me njësitë administrative. Bashkim Shehu apeloi edhe pronarët e bizneseve që të kontribuojnë në kalimin e situatave emergjente. I bëjmë thirrje biznesit Buksit, sidomos atyre që janë në zonat e larta, atyre që merren me intercentrale, sepse kanë pak a shumë të mundësi financiare, që gjinen pranë njerëzve, sepse shpesh herë gjithë ato që kemi bërë në kanar biznesmenët të janë, që biznesmenët vendorë, jo se janë vendorë, që janë pronarë të këtyre objekteve, po të gjinen afër njerëz sepse nuk është thjesht të përfitosh, por njerëz duhet të flesh. Ndërkohë situata në Kukës ka qenë e qetë. Energjia elektrike është rikthyer në pjesën më të madhe të fshatrave dhe po punohet nga grupet e orës për linjat e dëmtuara edhe në ato zona ku ende mungon. Në zonat e përmbytura deri tani nuk ka problematik përsa i takon epidemive, por duhet bëhet kujdes në kohën e tërheqjes së ujit dhe të shmangen kontaktet me kafshët e ngordura. Ato duhet të groposen nga ekspert dhe vendi duhet të dezinfektohet. Në lidhje me situatën e krijuar në nivel kombëtar, epidemiologu Artan Simaku thot se 11.000 persona janë të prekur nga infeksionet respiratore. Autoritetit shëndetësore, Instituti i Shëndetit Publik po ndjek me shqetësim situatën e krijuar në jug të vendit si pasojë e përmbytjeve. Në kontaktet e përditësuara me qendrat shëndetësore dhe drejtoritë e shëndetit publik, ekspertët konfirmojnë se aktualisht nuk ka shpërthim të sëmundjeve epidemike, por kujdes e veçantë duhet të tregohet në kohën kur të riqet ujë dhe të shmangen kontaktet me baktitë e ngordura. Kontaktet me epidemiologët e rrethave janë në bazë ditore edhe me zonat e përmbytura për shkak të situatës. Nuk kemi evidentuar probleme në lidhur me sëmundshmërinë infektive deri tani, për shkak të masave parandaluese që janë marrë prej kohësh nga Instituti i Shëndetit Publik dhe nga qendrat shëndetësore dhe nga shtabi i emergjencës. Surveillanca është e përforcuar. Epidemiologu në Institutin e Shëndetit Publik Artan Simaku konfirmon se në nivel kombëtar rreth 11.000 persona rezultojnë të prekur me infeksione respiratore. Zyrtarisht, Shqipëria është në sezon gripal, por nga mostrat e ekzaminuara, mjekët konfirmojnë se situata është e qetë, bëhet fjalë vetëm për infeksione respiratore dhe jo për epidemi gripale. Pritet një rritje trendit të infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme, i cili ka eksperiencë vitet e kaluar, arrin pikun rreth fundit muajit janar, fillimit të muajit shkurt, po aktualisht situata epidemiologjike lidhur me infeksionet respiratore dhe gripin është në nivel të ulët dhe të krahasueshëm me qendrën periudhë vitit të kaluar. Nuk është kurrë vonë për të vaksinuar. Asnjëherë nuk është vonë për vaksinimin. Të gjithë personat të cilët nuk janë vaksinuar duhet paraqiten pranë qendrave shëndetësore për të vaksinuar falas pra personat me grupe me risk. Në këtë kohë qytetarët, kryesisht grupet e riskut, të moshuarit, fëmijët, të sëmurët kronik dhe gratë shtetëzëna, duhet të jenë vigjilente, pasi është periudha kur viruset gripale do të nisin qarkullimin edhe në vendin tonë. Kryeministri Edi Rama ka kërkuar që pronat dhe bizneset të sigurohen në mënyrë që të dëmshpërblehen pronarët në rast përmbytjesh. Duke konsideruar dëmshpërblimin e të prekurve si një faturë të rëndë për shtetin, Rama ka njoftuar nisjen e fazës së dytë të ndërhyrjes për situatën e krijuar si pasojë e përmbytjeve. Në mbledhjen e Komitetit të Koordinimit e Emergjencave Civile dhe Krizave, Kryeministri i vendit premtoi gatishmëri dhe angazhim maksimal për rimëkëmbjen e zonave dhe secilës familje të prekur nga përmbytjet. Edhe pse u zotua se buxheti i shtetit do ta ketë barrën e kompensimit edhe këtë vit, Rama shpreh se në të ardhmen gjërat duhet të ndryshojnë. Duhet të vizoj që tani është momenti për të çuar përpara fazën e dytë, atë të kapërcimit të pasojave, në radhë parë për familjet e prekura dhe sigurisht edhe për ato pjesë të infrastrukturës që janë jetike për lëvizshmërinë dhe për garantimin e vazhdimit të jetës normale në komunitetet e zonave të përmbytura. Kryeministri Rama e sheh si domosdoshmëri ndërmarrjen e nismës ligjore për sigurimin e banesave dhe bizneseve nga përmbytjet në mënyrë që buxheti i shtetit mos të jetë shpresë vetme në çdo krizë dhe rrezik. Edhe marrja e nismës ligjore për sigurimin e banesave nga përmbytjet.
për sigurimin e bizneseve nga përmbytjet. Jemi ende i vetmi vend që nuk ka një mas tillë në ligj dhe ku pastaj njerëzit e prekur mbeten në mëshirën e fatit dhe në pritje vetëm nga buxheti i shtetit që nuk mund të përballojë gjithçka dhe gjithmonë, edhe pse këtë herë sigurisht që ne do të përballojmë si dhe herën e kaluar të gjitha detyrimet që burojnë nga kjo krizë e rëndë. Por është shumë e rëndësishme që të gjithë qytetarët dhe të gjithë sipërmarrësit të sensibilizohen dhe të kuptojnë se duhet, si në çdo vend normal, të marrin masa, të sigurohen nga fatkeqësitë natyrore në mënyrë që dëmet e tyre të kompensohen plotësisht dhe në kohë reale në bazë të këtij mekanizmi. Kryeministri garantoi se askush nga të prekurit nga ky sezon përmbytjesh nuk do të mbetet pa u kompensuar. Rreshtet e shiut nga dita e martë do të zëvendësohen nga rreshtet e dëborës dhe temperatura që arrin deri në -6 gradë Celsius. Ajo është që është më e rëndësishme është fakti se Instituti Gjeoshkencave parashikon ndërprerjen e rreshjeve të shiut, të cilat ditët e fundit krijuan problematika dhe vështirësi kryesisht në jug të vendit. Në ditën e 5 të situatës së rreshjeve, vendi del nga rreziku i përmbytjeve të mëtejshme, pasi rreshjet e shiut do ja lënë vendin në rreshjeve të dëborës. Sipas të dhënave të Institutit të Gjeoshkencave, parashikohet që në 2 ditët në vijim nuk do të ketë më rreshje intensive. Si rezultat, nga llogaritjet e fundit hidrologjike, IGEU parashikon që prurjet e lumenjve do të kthehen në nivele normale për stinën dhe nuk janë të rrezikshme për përmbytje. Vjosa, semani dhe shkumbini tashmë nuk do të kenë më rrezik për të sjellë të tjera përmbytje si pasojë e prurjeve të shumta. Gjatë ditës së hënë parashikohet që rreshjet të vazhdojnë, por në zona më të kufizuara, intensiteti i tyre do të jetë i dobët në shumicën e rasteve, por nuk përjashtohet edhe mundësia e shtrëngatave, kryesisht në qarqet e veriut dhe të qendrës, ndërsa që prej të martës në të gjithë vendin nuk parashikohet të ketë rreshje shiu, pasi ato do të zëvendësohen nga rreshjet e dëborës në zonat malore, kryesisht në veri dhe lindje të vendit. IGEU parashikon një ulje të ndjeshme të temperaturave në ditët në vijim, sidomos në zonat veriore të vendit, ku temperaturat parashikohet të shkojnë në -6 gradë. Nga e njëjtja e javës së kaluar, vendi u prek nga rreshje të dendura. Gjatë ditëve të fundit në Shqipëri, rreshjet intensive të shiut shkaktuan përmbytje në të gjithë vendin. Si rezultat, me qindra hektar tokë banesa u përmbytën, ndërsa u mor masa edhe për evakuimin e shumë familjeve. Këshilli Evropian vlerëson reformat e deritanishme të Shqipërisë, duke i quajtur vendin tonë një shembull për rajonin për sa i përket ambicjes evropiane. Pas takimit me kreun e qeverisë shqiptare, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk garantoi mbështetjen e Brukselit, edhe pse siç tha ai, Shqipëria nuk ka miq kudo në vendet e BE-s. Kryeministri Edi Rama nga ana e tij falenderoi zyrtarin evropian për mbështetjen si për vendet e Ballkanit, ashtu edhe për Shqipërinë. Këshilli i Europës garanton mbështetjen për Shqipërinë në rrugëtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk e ka dhënë këtë garanci kreut të qeverisë shqiptare gjatë një takimi në Bruksel, pavarësisht agjendës së ngjeshur të takimeve me kryeministren britanike Theresa May. Tusk garantoi mbështetjen e Brukselit, edhe pse siç tha ai, Shqipëria nuk ka miq në çdo kryeqytet të Bashkimit Evropian. As you know, you have only friends here in Brussels. Maybe not in every capital, you know, it's Si që e dini, keni vetëm miq këtu në Bruksel, ndoshta jo në çdo kryeqytet, por ju duhet jeni të sigurt që këtu në Bruksel ju keni mbështetjen tonë. Kjo nuk kupton gjithashtu se bashkëpunimi ynë, bisedimet tona sot dhe në të ardhmen, ishin mbi bashkëpunimin e ardhshëm dhe të ardhmen europiane. Dua të rikonfirmoj se ne vlerësojmë vërtet procesin tuaj të thellë dhe mjaft të guximshëm të reformave. Ju jeni një nga shembujt më të mirë në rajon të kësaj ambicieje dhe ëndre europiane. Nga ana e tij, kreu i qeverisë shqiptare falenderoi presidentin e KE-s për mbështetjen për afrimin e Ballkanit dhe të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Falenderoj që na dha mundësinë e këtij takimi me gjithë të gjendurit në një ditë shumë intensive takimesh me kryeministren britanike
Dhe po ashtu duhet i shpreh mirënjohjen që është një ndër mbështetësit më të mëdhej të parafrimit më tejshëm të Ballkanit, po edhe të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Rama ndodhet në Bruksel në kuadrin e thellimit të konkretizimit të agjendës europiane të Shqipërisë, ku gjatë ditës së nesërme pritet të marrë pjesë në samitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, një takim që zhvillohet nga miqtë e Shqipërisë dhe rreth mesditës do të ketë një takim me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Në takimet e zhvilluara në Asamblenë e Partive Popullore Europiane, kryetari PD-s Lulzim Basha ka kërkuar krijimin e një qeveri antimafia si e vetmja mënyrë që sipas tij mund të nxjerrë Shqipërinë nga situata e kanabisit. Kreu i PD-s nënvizon se pas rastit Tahiri është shënuar një stepje vendeve të BE-s për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në takimet e zhvilluara gjatë punimeve të Asamblesë së Partive Popullore Europiane ka tërhequr vëmendjen për pasojat që ka tek vendet e BE-s ndaj Shqipërisë situata e krijuar për rastin Tahiri. Sipas tij, tashmë është vënë re dhe stepje e këtyre vendeve. Por fat keq ajo që vërej është një stepje e madhe e vendeve anëtare, e përfaqësuesve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, padyshim që episodi Tahiri dhe mbrojtja e tij politike me imunitet parlamentar, si kundër dhe largimi në drejtim të paditur i 3 oficerëve madhor të policisë, pasi ata u vënë në akuzë dhe u kërkua arrestimi në lidhje me trafikun e drogës, kanë lënë një shije shumë të hidhur. Sipas Bashës, opozita ka denoncuar 5 vite me radhë këto shkelje, të cilat sipas tij tashmë po pengojnë integrimin e Shqipërisë, por edhe kërcënimin për rikthimin e vizave. Shumica dërmuese e vendeve anëtare janë bërë shumë të ndërgjegjshme për këto probleme. Kjo mund të pengojë rrugën europiane të Shqipërisë, duke ndëshkuar qytetarët shqiptarë. Shumica dërmuesve të cilëve nuk kanë lidhje as me kultivimin e drogës, as me trafikun e drogës, por janë ata pikërisht që po ndjejnë efektet e para negative, siç janë shtrëngesat në procesin e lëvizjes lirë, apo dhe kërcënimet në disa raste për rikthimin e vizave për shqiptarët. Edhe njëherë kreu i PD-s ka kërkuar krijimin e një qeverie antimafia. Qëllimi i një vendimi të tillë për Bashën është të shkëputen lidhjet e krimit me politikën, si dhe të përgatitet një reformë zgjedhore. Pas kësaj, tha Basha, vendi do të shkojë me sukses ndrejt një qeverie legjitime përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme. Qeveria shqiptare pret që viti 2018 të jetë viti vendimtar për rrugtimin evropian, nisur edhe nga përpjekjet e bëra në luftën kundër krimit organizuar dhe transformimin e vendit. Gjatë takimeve në Komisionin për çështjet e jashtme të Bashkimit Evropian, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati kanë nënvizuar rëndësinë e çeljes së bisedimeve. Teksa komisioneri Knut Fleckenstein është shprehur se nëse negociatat nuk do të hapen brenda 6 mujorit të parë të vitit pasardhës, kjo do të ishte thjesht befasuese. Bindjen e plotë e ka shprehur edhe Eduard Kukan, duke nënvizuar se po punohet për dhënien e një date. Bushati u takua edhe me zëvendës presidentin e parë Frans Timmermans, si dhe komisionerin Dimitris Avramopoulos, ku ka bërë një analizë të detajuar të reformave që janë ndërmarrë nga qeveria shqiptare për plotësimin e 5 përparësive kyçe dhe vlerësoi mbështetjen e Komisionit Evropian për agjendën europiane të Shqipërisë. Komisioneri Avramopoulos vlerësoi masat e ndërmarra në luftën kundër korrupsionit dhe të krimit organizuar, veçanërisht ndalur tek rezultatet shumë pozitive të arritura në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Një tjetër operacion është finalizuar këtë fillim jave në Itali, ku u godit një rrjet trafikantësh droge shqiptarësh dhe italianësh. Në pranga kanë rënë 11 persona të dyshuar si pjesë e një rrjeti që furnizonin me doza kokaine dhe marijuane personalitete të rëndësishme. Policia italiane i qytetit të Harreses ka finalizuar gjatë ditës së hënë një mega operacion, i cili ka çuar në shkatërimin e një bande shqiptaro-italiane trafikantësh droge. Trafiku i drogës kryhej me anë të porosive telefonike e më pas bëi dorëzimin në banesat e klientëve, të cilët ishin kryesisht personalitete të rëndësishme, si biznesmen profesionistë të sektorëve të ndryshëm. Operacioni i ekzekutuar në komunat e Arezzo, Talla e Montevargi, në provincën e rajonit të Toskanës, çoi në arrestimin e 11 personave, 5 prej të cilëve u arrestuan në flagrancë. Ky operacion i policisë së Arezos ka nisur hetimet në shkurt të vitit 2017, duke zbardhur një rrjet të sofistikuar trafikantësh droge, i përbërë kryesisht nga shtetet shqiptar.
të cilët kishin një klientel të zgjedhur që e furnizonin me kokainë mjaft të pastër, si dhe me marijuanë të cilësisë mjaft të mirë. Çdo dozë kokaine shitej 60 euro. Porositë e drogës merreshin me anë të thirrjeve telefonike përdoruesit të cilëve mbanin emra falso. Gjatë muajve të hetimit, policia italiane ka verifikuar rreth 500 raste të shitjes së kokainës nga ky grup trafikantosh. Por gjatë ekzekutimit të urdhër arresteve, u sekuestruan rreth 350 gram kokainë, 500 gram marijuanë, 350 gram substanca përzierëse për përgatitjen e drogës, si dhe instrumente për prerjen e konfeksionimin e dozave. Përgjimet telefonike kanë vërtetuar se anëtarët e kësaj bande, për të komunikuar mes tyre, përdornin fjalët kod, si për shembull për të informuar mbi praninë e forcave të rendit në territorin ku ata trafikonin drogë, përdorer fjala e kod kafshë të këqija. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj njofton mbylljen me rezultate pozitive të fazës së parë të operacionit Forca e Ligjit, ku sipas tij janë identifikuar grupimet kriminale, pasuritë e tyre të vendosura nga ky aktivitet, por edhe bashkëpunimi me grupime jashtë vendit, në një aktivitet organizuar nga Policia e Shtetit dhe OSB-ja. Ministri tha se ka nisur faza e dytë e aksionit, ku deri tani janë dhënë rezultate pozitive kundër krimit. Një muaj pas miratimit të planit të veprimit, Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj deklaron se operacioni Forca e Ligjit tashmë ka hyrë në fazën e veprimit konkret. Nga konferenca rajonale me temë lufta ndaj krimit të organizuar, Xhafaj theksoi se ky fenomen nuk ka më karakter lokal apo thjesht ndërkufitar, por është ndruar në një fenomen global. Ka përfunduar faza paraprake, ajo e katalogimit të grupeve kriminale me të dhëna për persona, lidhjet e tyre kriminale, aktivitetet kriminale të dyshuara se kryhen prej tyre, pasuritë që zotrojnë, investimet ekonomike të bëra me të ardhura nga aktiviteti kriminal, zonat e ndikimit, lidhjet me grupet e tjera jashtë vendit, apo mbështetjet e siguruara ndër vite për të lehtësuar veprimtarinë e tyre. Tashmë ka filluar edhe veprimi konkret dhe rezultatet e para janë pozitive. Ministri foli edhe për rezultatet e aksionit kundër kanabisit si edhe për vettingun në polici. Operacioni anti-kanabis gjatë 2017-ës me rezultate tejet pozitive të arritura na ndihmoi të hedhim hapa konkret në kufizimin e të ardhurave të këtyre grupeve nga kultivimi apo trafikimi i kanabisit. Vettingu në policinë e shtetit do të na ndihmojë të pastrojmë policinë nga individ të inkriminuar apo të paaftë. Goditjen e parë operacioni Forca e Ligjit e dha në Fier, ku arrestuan 3 shtetas antar të një grupi kriminal që merrej me trafikimin e narkotikëve, vrasjeve dhe rrëmbimeve. Policia sekuestroi edhe armë e lëndë narkotike në banesat e tyre. Një 47 vjeçar italian është ndaluar në portin e Durrësit pasi u kap me një aparat që dyshohet se është një pajisje përgjimi. Italiani nga ana tjetër pretendon se është inxhinier dhe se aparatura e tij përdoret për të matur cilësinë e ujit. Ndërkohë policia dhe prokuroria ka nisur hetimet për ekspertimin e kësaj pajisje. Kjo pajisje, e cila është sekuestruar një shtetasi italian në portin e Durrësit, rikthen dyshimet për përgjimet paligjshme në Shqipëri. Aparatura që shikoni në foto, modeli dhe specifikimet teknike të së cilës ende nuk bëhen të ditura pasi po i nënshtrohet ekspertizës, ju kap një 47 vjeçari që po dilte nga Shqipëria me tragedin e linjës Durrës-Bari. Sipas burimeve policore, pajisja e dyshimit u zbulua në çantën e shtetasit e identifikuar vetëm inicialet GI. Policia shqiptare ka ngritur dyshimin se ka të bëjë me një pajisje përgjimi të telefonatave, ndaj e ka sekuestruar aparaturën dhe e ka çuar për ekspertizë. Por italiani nga ana tjetër pretendon se është inxhinier dhe aparatura përdoret për cilësinë e ujit. Ndërkohë që policia vjon hetime dhe pret rezultatin e ekspertizës në laboratorin shkencor, italiani po hetohet në gjendje të lirë. Hetuesi dyshojnë se deklarimet e shtetasit italian janë të rreme, pasi pajisja duket që kryen shërbime të tjera elektronike që nuk kanë lidhje me cilësinë e ujit. Burime nga policia thanë për Ora News se 47 vjeçari kishte disa ditë që qëndronte në qytetin e Durrësit, por ka qenë kontradiktor në deklarimet e tij para oficerëve të policisë. Ai shoqërohej nga një femër, por nuk ka treguar se kush ishin kontraktorët e tij në Shqipëri dhe Itali. Vetëm gjatë 48 orëve të fundit, policia kufitare ka ndaluar 2 shtetas italian. Një 61 vjeçar po hetohet në gjendje të lirë pasi u kap 2 ditë më parë me një sasi të madhe të hollash të padeklaruara. Atij u bllokuan 50.000 euro deri në përfundim të hetimeve dhe verifikimin e burimit të ardhurave. Më herët në vendin tonë janë ndaluar edhe 2 shtetas të tjerë të huaj, një izraelit dhe një grek, të cilëve u janë sekuestruar aparatura të dyshuara se përdoreshin për përgjime të paligjshme.
Banka e Shqipërisë ka organizuar një workshop me punime shkencore. Guvernatori i bankës, Gent Sejko, i cili theksoi se temat që do të diskutohen gjatë këtyre 2 ditëve synojnë të trajtojnë sfidat e mundshme që rrjedhin nga zhvillimet e fundit ekonomike. Ai nënvizoi se kërkimi ekonomik në Bankën e Shqipërisë është një funksion mjaft i rëndësishëm në zbatimin e politikave monetare, stabilitetin financiar, por edhe mbikëqyrjen bankare.